Kolegu i vjetër gazetar Frok Çupi është me mua sonte në studio, zoti Çupi më mbrëma. Mirë se erdhët. Do të flasim si fillim për Gërdecin, sepse gjykata ka përfshirë në procesin e Gërdecit të gjithë personat e dëmtuar nga shpërtimi i vitit 2008. Janë 290 persona, siç e dhamë edhe në kronikën e parë të këtij edicioni informativ, që pritet të flasin në gjyq të cilët mund të rëndojnë pozitën e të vetmit të pandehur deri më sot, që është Fatmir Mediu. Megjithatë, a e zaurohet çështja Gërdeci me Fatmir Mediun, nëse pikërisht ky person arrestohet dhe merr përsipër gjithë fajin e ngjarjes? Para një përgjigje për pyetjen tuaj shumë të drejtë që çfarë ndodh tani me përfshirjen e familjarëve, realisht nuk ndodh ndonjë gjë e madhe, por moralisht ndodh një gjë shumë e madhe. Ose në sensin human ndodh shumë gjë e madhe. Ato janë përjashtuar gjithmonë nga çdo lloj gjykimi që është bërë në raport me atë tragjedi. E quajtën sukses sot në fakt përfshirjen. Sot e kanë pranuar, po problemi nuk qëndron vetëm këtu. Problemi është se si do ta zbardh atë çështje prokuroria Spakut dhe si do ta zbardh gjykata. Ajo është një çështje e Gërdecit, është një pikë nevralgjike e lirisë dhe të drejtës së njeriut në Shqipëri. Është një moment kur pa u ndar nga kjo histori, ne nuk mund të themi se shkojmë në një shoqëri normale, njerëzore dhe shoqëri shtetërore. Është një moment që shpesh herë ne themi se viti më i keq i Shqipërisë ishte viti 1997-98, gjë që nuk kundërshtohet sigurisht sepse janë tragjike, por mos harrojmë 2011-ën dhe 2008-ën janë vite që edhe pse kishim menduar se kemi bërë hapa drejt përparimit qytetar dhe shtetëror dhe europian, në fakt ishim në një situatë mizore, në situatën e vrasjes së njerëzve për arsye të pozitave zyrtare dhe për arsye të korrupsionit familjar. Kjo është çështja e Gërdecit që realisht janë drejtuar syt jo vetëm të njerëzve që janë dëmtuar prej tyre, por janë drejtuar syt të shpresat e një qytetërimi të tërë, jo për të dënuar shumë njerëz, jo për të quar njerëzit në vuajtje, por për të dëshmuar cili është fajtori dhe çfarë është e drejta. Për ta zbardhur plotësisht. Sigurisht. Atë, është zbardhur, me qëmë të zbardhit, është zbardhur dosja që qojë në Burgish, Kryebashkiakun e Durrësit, Vangjush Dakon, Zoti Rama e quajti dje sukses të drejtësisë së re, drejtësisë së reformuar. Po ju, si e quani arestimin e Zoti Dakon? Të në vërtetë, Juli, nuk më pëlqen të konsideroj këto sukses. Më pëlqen të mos jem entuziast para drejtësisë, edhe më pëlqen të mos kem emocione para drejtësisë. Nëse e po e them këtë gjë për arsye se ne kemi pasur një drejtësi emocionale në periudhën e komunizmit dhe kemi pësuar shumë. Do të thënë populli ishte i gjithë me sallat ku dënoheshin njerëzit apolitik. Dhe pastaj kjo gjë na, si thosh, po flas në gjuhën e popullit, na mori në qafë gjatë postkomunizmit që ishte po aq komunizëm sa dhe koha e diktaturës. Vetëm me entuziazëm kemi, si më thënë, drejtësia ka rritur të deformojë tërësisht të drejtësinë. Jemi një shtet që për fat të keq nuk e kemi pasur institucione e drejtësisë. Dhe me thënë, nga ka munguar një nga kolonat kryesore, pse ka qaluar shteti? Sepse ashtë sa nuk ishte drejtësi në komunizm, në diktatur, ashtë nuk ishte drejtësi edhe në periudën post-komunizm. Qështë e është e kemi sot? E këthejmi të kë qështja Dako, më duket se vetë Spaku për luën një lojë emocionale, dhe me thënë, është më duket si një skenar emotiv. Me që kërkojnë arestime e Koka Turku? Do me thënë, ne konsiderojnë si një peshk të madhë, dhe konsiderojnë si një udhëheqës të madhë, dhe ndërkohë, ajo akuza që është paraqitur, është aq e vogël sa unë kam frikë se nuk do të mbaj gjithë këtë entuziazëm. Dhe kam frikë se në kohën kur emocionohet Spaku, që duhet jeti ftohtë, ne nuk do të kemi drejtësi.
Do doja të bënim dhe një koment përse e përket situatës brenda Partisë Demokratike. Lulzim Basha ka tentuar të kthehet në kryet Partisë Demokratike me të njëtat mënyra si pararcit i Zoti Berisha. Dje ka pasur sulme të dhunshme verbale ndaj deputetëve të Partisë Demokratike. Disa për tyre janë larguar nga mbledhja, disa kanë kërkuar shtyrjen e zgjedhjes së kryetarit, disa e duan kryetarin Erin Korik. Si mendon do të jetë e ardhmja e Partisë Demokratike në këtë gjendje që është sot? Partia Demokratike po manifeston atë që është, për të thënë vërtetë. Partia Demokratike ka jetuar çdo ditë dhe çdo orë që nga themelimi përmes çarjeve dhe konflikteve. Filozofia e Partisë Demokratike është dhuna. Nuk ka një institucion, ajo nuk ka pasur kur institucione. Fakti që thonë se duam të bashkojmë, më vjen të bëj pyetje atyre njerëzve që shikojnë ekran, me çfarë do të bashkohesh? Bashkimet ndodhin në disa forma, por në politikë ndodhin përmes institucioneve. PD-ja nuk ka institucione, PD-ja ka pasur një tiran që e ka dhunuar mbi të, dhe me atë dhunë, Sali Berisha do të kishte mbajtur ashtu një parti të dëmshme, një parti të dhunshme, një parti që vret njerëz, një parti që korruptohet, do të kishte mbajtur edhe 100 vjet tjera. Në momentin që tentoi Partia Demokratike për të dalë nga dhuna, ajo u thërmua. Dhe nëse Udashka patjetër, unë bëj pyetën së bashku me ju, ore Udashka patjetër të rindërtohet kjo Partia Demokratike dhe të mos ketë një parti tjetër, atëherë në këtë mënyrë nuk mund të rindërtohet sepse është të tëra njësoj. Domethënë, sigurisht që dhuna dje ishte më e lehtë në kuptimin e rëndesës, janari, se sa janari. Por në dhunë ishte. Në kohën që një parti i shkon mendja të krye i dhunë, brënda saj, nuk i nevojitet të popullit. Dhe një parti që nuk ka kontrat me popullin, si që është Partia Demokratike, se nuk ka as ofertë, as kërkesë. Nuk e do njëri, nuk i duhet më. E unë për këtë jam në dilema, sepse Udashka Partia Demokratike, Udashka ribërë. Gjë që më duket vërtet një misioni pa mundur. Për çfarë do partin Lulzim Basha, ku në fakt ka dështuar në mënyrë seriale? Të gjithë duan partin, të gjithë këta tipa e duan partin për punët e tyre. Edhe ky është defekti shumë i madh. U thash që s'ka as kërkesë, as ofertë për atë. Është një ndërmarrje që është mbyllur, por në fakt e duan të gjithë dhe e duan sa më të rënuar me qëllim se ta blejnë lirë. Kështu që Lulzim Basha e do për arsyet se ende është i regjistruar si kryetari i Partisë Demokratike dhe sigurisht që i shkon mendja se mund të shërbejë militantët e vet, nuk është pa mbështetës. Mendon se në atë mënyrë do të shlyej një detyrim ose një mision që ju ngarkua nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në kohën kur duhet përjashtonte Sali Berishën. Dhe mendon se nëse realisht ka një edukim politik më të lartë se sa realisht e ka, se sa ata që janë rreth rrotull. Partia Demokratike është ajo që është sot. Po ju flas, lejoni të flas edhe si një themelusja asaj partie. Është një parti që nuk ka lidhje me veten e vet. Si më thënë, jeton në shtëpinë e ndërtuar nga të moshmit, nga të partë e tyre. Edhe nuk e njeh se shtëpi ka. E para dhe dyta është një parti që ku ka shumicë të njerëzve, përveç atyre militantëve që janë besnik ndaj PD-s dhe nuk qedojnë. Atje janë njerëz që më shumë kanë marrë, ose gjithmonë kanë marrë, se sa kanë dhënë në Partinë Demokratike. Janë thjesht marrësa. Dhe në çdo parti që të qosh, ata ndjehen mirë. Nuk kanë një fe politike, nuk kanë një ideologji. Okay, zoti Xhupi, unë falenderoj që ishte në mua. Faleminderit shumë.